Në 2017, me një listë të rëtuar nga Ilir Meta, pak parëset mërë të detyre në presidentit, Lëvizja Socialiste për Integrim fitojnë 19 mandate deputetës. Në 2021, Monika Kryemadhi hartoj dhe dorëzoj në KQZ listat e para si kuretare partije. Vej do tjetë në krye të tre prej tyre, në qarkun e tiranës, fjerit dhe ilbasanit, si që mundësojnë ndryshimet e rria në kodin zjedhor. Kjo skuadër e madhe, e cila do të përfajsoj Lëvizja Socialiste për Integrim, Në të gjithë vëndit do të drejtoj shqiptarët drejt në ndryshimit dhe ne presi me padurim për mbysjen e një klike qeveritare, antipopull, antishtet dhe antivlera. Në listën e tiranës, kras postimit të kleda gjoshës, që 4 vite më parë kërëson të listën e i lirmetës, bje në syzë dhëndësimi ose zhvendosja në qarqet të tjera të tërinve që dikur ishi në vëndet e para, me emra me përvoj politike në LSI. Të pandryshuara mbeten Gjirokastra, Shkodra dhe Lejja, kur i konfirmohen si drejtues liste Vangel Tavo, Agron Qela dhe Viktor Tusha. Berati kalon në në kryesimin e rdit Qelajt, pas kalimit të nasip nacho së tek pësë. Në këtë qark, futet në listë Lefter Malici, ndërsa i këmpër në Tiran ishë deputetja Silva Caka. Në Tiran kalon dhe Petrit Vasili, i cili në 2017 ishte i pari në Fier. Luan Rama kalon nga kryeqyteti i pari në vlorë, në vendin që dykur në bandë e rokaj. Endrit Brahim Lari në tjetë në kryet të lisës të korqës, të kryesuar para 4 vitesh nga Edmund Panaliti, që tashmë punon në presidencë. Në kukës, Selvi Beçaj zëvëncojt nga Erblim Bulica, por liste e këti sharku është fiktive, sepse kandidati vërtet, si pas marveshjes para prake, që ndronë në lisën e pëdës. <të të <sharku>